unë jam tip që pritoj me qitë kafe, pavarësisht se njëri një kafe e pin. Nëse janë 10 mësafir, E para me ndo ti me qitë çaj? Ti e potencove një kafe, para më do me tra me Çaj qitë nuk çaj. pritoj, është shumë interesant. Apo? Jo, s'pritoj me qitë edhe unë e pi çajin. Do me thonë, nashta krytë edhe pak për sa ta bëm dhe. Se s'ke pi alo. Se mbromje, Okej. mbromje pi çaj. Edhe mi u kallëzu sa çaj a e pi, pasha zotin nuk kam besan. Por zotin sa i pen. Mos më thuj si aj të ditën Ja, ja, të ditën 70 nuk i pi, po zakonisht mas darke na marojna çaj. Okej. Edhe mu i mi pi, vallaj, nëse më shkon muhabeti kështu mirë edhe me babën tam, i pina ka 6, 8, me pas, a din kështu, naj farë kikirike, naj farë, naj kështu ty përshkojnë edhe 10, kështu që pi Që çaj. ma ka dhorrëna që Po, pen dikur. nuk e pi trona, a din Okej. e pi. Një shoqe jam jam kritikon se, do më thonë, një qasë sheqer këgja shumë, edhe mi llogarit sa lukë Kështë sa lugja qita. Po mirë jam me shnet, që zotit, kështu që. Super, edhe me pritu me qitë nuk po pritoj, Jo, kështu nuk që edhe i pritoj. qetë edhe i pen. Nuk pritoj. Super.